Të dashur miqjat e kemi tek emisioni Kthimit e Zotit, sot do të flasim për temën Këshillimi për Allahun, ku do të kuptojmë për kuptimin dhe rëndësinë e këshillimit për hir të Allahut. Ndër tjerash do të mësojmë për situata dhe format në të cilat do të mund të bëjmë një këshillim të këtill. E për këtë temë do të flasim së bashku me Hoxhën e nderuar Nusret Shiti, të cilit fillimisht do t'i dëshirojmë mirëseardhje. Mirëseardhje Hoxh. Mirëseardhje. Atëherë Hoxha, mund të na thoni se çka është Këshillimi për hir të Allahut? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salam ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahun e falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Së pari ju dëshiroj gjithë agjëruesve agjërim të pranuar tek Allahu xhaleshano, duke falendëruar Allahun xhaleshano për privilegjin që na ka dhënë neve të cilët jemi të gjallë, që të arrijmë këtë muaj të Ramazanit dhe të jemi prej atyre që agjërojnë. Atëherë sa i përket këshillës, ne në islam e dim që këshilla është një gjë e domosdoshme. Mm-hmm. Së pari kur flasim për nocionin këshill, se çka synojmë me të. Me këshill, patjetër që secili e jep atë, duhet të synoj largimin e një të keqe nga personit të cilit ja drejton këshillën. Mm-hmm. Ose ta sugjeron ose t'ia propozon një gjë të mirë që dëshiron ta ketë ai person, apo ta udhëzoj në një gjë të mirë të cilën ai nuk e di. Me një fjalë do thotë këshilla ka për qëllim mbetjen e të mirës në vetë personin të cilin ti dëshiron që ta këshillosh. Apo me një fjalë shkurt thënë se këshilla është e kundërta e zilis hasedit. Mm-hmm. Nga se me hased nuk dëshiron që të mirën ta shosh tek tjetri, ndërsa me këshill je ai i cili dëshiron që një mirësi, një begati, një të mirë ta shosh edhe në personin tjetër, në vllon të musliman. Mira të rrogjë, kush mund të japë këshillimet të tila dhe kush mund të bëj një këshillim të tila? Përsa i përket këshillave, gjithse cili mund të japë këshill. Duke u bazuar në hadithin e pejgamberit alayhis salam, se disa nga sahabët të cilët tregojnë se kur ja kanë dhënë besën pejgamberit alayhis salam për në islam, ja kanë dhënë besën për namaz, për zekat, dhe i kanë thënë, ja kanë dhënë besën që do të këshillojnë me vete. Mm-hmm. Kështu që këshillën mund ta jap secili njeri. Mirë, po para se të fillojë secili me këshill, patjetër që duhet të di disa rregulla se si duhet bër këshilla, ku duhet i ku duhet dhën këshilla e kështu me radhë. Jo tash ai i cili jap këshillën vetëm të thot fjalën, ngase me këshillën tonë ne synojmë që e mira të jetë në personin tjetër. Jo ta heqim ne një obligim nga vetvetja jon, nga se kjo kushton, kushtimi saj është që këshilla jote mund të mos jetë e dobishëm apo mund të has në vesh të shurdhër. Atëherë pse është i nevojshëm një këshillim i tillë? Këshilla është e nevojshme në përgjithësi në islam, nga se shumicën e herave njeriu nuk mund ta shef veten e tij. Dhe si i till pejgamberi alayhis salam na ka treguar që besimtari është pasqyrë e vëllait të vet besimtar. Ne mund të bëjmë disa veprime, mirë po mund të mos jenë në rregull. Dhe tjetri mund ta shë më mirë nga këndi i tij, se veprimet e tua mund nganjëherë, domethën mos jenë në rregull dhe ti ishe si në rregull ato, dhe ai mundohet që të këshillon apo ishe disa gabimet e ti dhe ne kemi nevojë për këshill. Momentin që dikush na këshillon, ne synojmë që të largohet një e keqe, një defekt të cilën ne e kemi si person apo qoftë si shoqëri. Kjo është, do thonë, synimi apo qëllimi jonë se përse ne kemi nevojë ose përse ne këshillojmë me zvete. Mm-hmm. Atërhot, si duhet të bëhet këshillimi në publik? Përsa i përket këshillës, ne shpesh tek e vrejmë tek njerëzit qoftë tek besimtarët apo edhe tek të tjerët që hasim në shumë gabime. Mm-hmm. Sidomos kur flasim për këshilla në aspektin fetar. Pa tjetër që duhet njeriu duhet të zbukurohet me një edukat, me disa regula për ta këshiluar tjetërin. Përsa i përket këshillës në publik, si që ka thënë Allah Gjeleshanu në Koran, le ka të kanë e le kun fje Resuli le usuetën hasene, li men kanë i rgjullaj, wal jau mil akhir. Vetëm se keni shembullin më të mirë në Muhammedin a.s. të dërguarin e Zotit, për ata të cilët shpresojnë botën tjetër. Dhe shembulli më i mirë është i pejgamberit alayhis salam. Se nëse ne e këshillojmë dikën në publik, esenca e këshillës është që të bëhet ajo privat. Mirë, po përse ne detyrohemi nganjëherë që këshillën ta bëjmë në publik? Dhe pse synojmë që këshilla të bëhet
në publik. Këshilla bëhet në publik atëherë kur ne dëshirojmë që një dukuri negative, e cila është e përhapur në shoqëri, nuk dojmë që ta menjanojmë vetëm nga një person i caktuar, mirë po ne mundojmë që ta zhdukim dukuri negative. Si dukuri, jo vetëm si dukuri të një person, por mirë po si dukuri në shoqëri. Dhe mësimin më të mirë e kemi te pejgamberi alayhiselam, kur kishin shkuar tek pejgamberi alayhiselam disa persona dhe kishin pyetur për jetën e pejgamberit alayhiselam. Dhe më pastaj kishin ardhur në disa vendime që ishin të gabuara dhe pejgamberi alayhiselam i thret njerëzit në xhami dhe i këshillon. Dhe thot pejgamberi alayhiselam, çfarë është puna e disave që veprojnë kështu? Pejgamberi alayhiselam e dinte i njihte shumë mirë persona se kush janë ato. Mirë po, nuk ishte për qëllim personi, mirë po ishte për qëllim dukuria. Dhe nëse ne e bëjmë këtë gjë atë në publik, nuk duhet përmendur emra, nga se kur përmenden emra në publik, atëherë nuk mbetet këshill. Mirë po kjo mbetet një si mund të themi një shpifje apo një kritik. Dhe qëllimi ynë është këshilla e mira të mbetet tek njeriu dhe mos ta nënçmojmë. Ne momentin që e këshillojmë njeriu nuk duhet ta nënçmojmë. Dhe nëse në publik ja përmend emrin dhe për gabimin të cilin e ka bërë, kjo është nënçmim, nuk është këshill. Dhe shpesh njerëzit mendojnë që unë këshillova filanin në praninë shumë njerëzve i thash këtë gjë e ke bërë gabim, duhet të përmirësohesh e kështu me radhë. Kjo nuk është këshill aspak. As nuk ka të bëjë me këshillën, as nuk ka të bëjë me metodologjinë të cilën pejgamberi alayhiselam e ka përdorur. Pejgamberi alayhiselam për gabimet e njerëzve, të cilët i njihte, kur fliste në publik nuk e përmendte personin se kush e ka vepruar gabimin, mirë po thonte se ka disa njerëz të cilët veprojnë kështu, mirë po kjo është gabim. Do thotë qëllimi është largimi i dukurisë negative, jo përmendja e personit i cili e ka bërë gabimin apo përmendja e gabimtarit. Do thotë një gjë e tillë është e ndaluar pra në publik. Rrëfishisht është e ndaluar, nga se nuk ka të bëj asgjë me këshillën. Nëse dikush mendon se e ka këshilluar dikë, duke e përmendur, duke ja përmendur emrin ose e ka këshilluar në publik, kjo nuk quhet këshill. Çfarë do mund t'i themi mirë po, këshill jo, nuk ka të bëj me metodën në të cilën ka kërkuar pejgamberi alayhiselam që të këshillojmë mes vete. Atëherë si duhet ta këshillojmë dikë kur jemi në vetmi me personin në fjalë? Edhe kjo gjë është shumë e rëndësishme në jetën tonë. Imam Shafiu rahimahullah, thotë se nëse më këshillon në publik, më ke kritikuar dhe nuk do ta marr këshillën tënde. Mirë po ajo duhet të bëhet në vetmi. Esenca e këshillës është që ajo të bëhet në vetmi, me personin i cili e ka bërë mëkatin. Thuhet një fjalë, këshilla në vetmi zbukuron, ndërsa në publik vetëm se shëmton. Kjo do të thotë hoxh është më efektive apo jo? Patjetër. Kur flasim për superioritetin, atëherë duhet që këshilla të bëhet të vetmas, vetë personit. Mirë, po përveç kësaj ka diçka tjetër. Po. Momentin që ne e këshillojmë një person në vetmi, nuk duhet asnjëherë që ne të ndihemi superior. Apo me kalimin e kohës nëse ne këshillojmë ose e këshillon dikën në vetmi, pastaj gjatë ditëve tjera ose takimeve tjera, një farë mënyre të ndihesh më superior se ai dhe t'ia bësh me dije që unë të kam këshilluar. Mirë, po ajo e cila duhet të jetë patjetër se kur ta takosh personin të cilin e ke këshilluar në vetmi, të bësh ta ndihesh atë sikur se nuk keni fol as pak për atë temë. Tamam të jetë këshilla me vend, të jetë këshilla që të kuptohet që këshilla është bërë tamam për hir të Allahut xhaleshanu. Jo që unë të ndihem më i mirë se ti. Do të thotë nuk duhet përmendur asnjëherë që unë të kam këshilluar. Mjafton e bën këshillën dhe e harron sikurse mos kishim folur para tim hiç. Pra të heshtet kjo çështja apo jo? Të heshtet. Këshillohet personi edhe heshtet çështja dhe ti bën përshtypje në takimet e tjera sikurse ne s'kemë folur asgjë. Po hoxhë, nëse do të mund ta bënim një krahasim, a mund të na elaboroni se cila do të ishte më e rëndësishmja në këtë rast mes këshillimit në publik dhe privat? Thashëm kjo më varet. Nëse është një dukuri e përhapur tek njerëzit, këshilla duhet të bëhet në publik pa përmendjen e emrave. Neve nuk na intereson gabimtari. Neve na intereson gabimi. Dhe ne synojmë
që ta largojmë gabimin, jo që ta eliminojmë gabimtarin. Mm-hmm. Gabimtarin dëshirojmë ta përmirësojmë. Nëse një dukuri negative është e përhapur, atëherë duhet bërë këshilla në publik pa përmendjen e emrave se kush e vepron atë gjë. Mirë po, nëse një gabim i caktuar e bën një person i caktuar, atëherë personi në fjalë mund të këshillojmë, mirë po patjetër që personi i cili dëshiron ta këshillon dikë, duhet të jetë superior me edukat dhe me metodologjiat e pejgamberit alayhiselam për këshillim. Dhe asesi, për asnjë moment mos të ndihet superior mbi personin të cilin e ka këshilluar. Ose për shembull nëse shohim dikë se është duke mëkatuar dhe i themi ke frikë Allahun, a mund ta quajmë se kjo edhe kjo është një këshill në vete? Për sa i përket fjalës ke frikë Allahun, është një fjalë e cila për asnjë moment nuk duhet të kthehet prapa. Thot pejgamberi alayhiselam, fjala më e mirë tek Allahu xhaleshanu është Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Kjo është lutja më e mirë, kjo është fjala më e mirë. Ndërsa më e urryera është që nëse dikush të thotë ittaqila, ke frikë Allahut, për ndonjë veprim të caktuar të cilën eventualisht mund ta bësh, dhe ti thua atë të sheh punën tënde, kjo është fjala më e keqe, më e urryer tek Allahu xhaleshanu. Se ti thuash personit i cili të ka thënë ke frikë Allahut, ti thuash sheti punën tënde. Mirë po, e vreqen në shoqërinë tonë, sidomos në shoqërinë e besimtarëve, kjo gjë thuaj se mund të themi që është keq kuptuar. Dhe momentin që shohim ne dikë i cili e bën ndonjë mëkat, e bën ndonjë gjuna në prezencën e krejtëve, i themi ke frikë Allahut. Dhe mënyra se si ne i themi ati ke frikë Allahun, nga ona e jashtë me shihet që nuk është në rregull. Nuk po flasim për niyetin. Niyeti mund të jetë i mirë, mirë po, nëse niyeti i mirë nuk e arsyeton metodën të cilën ti e vepron, ne nuk po diskutojmë çështën e niyetit, mbrendësisë qëllimit të cilin ti e ke. Mirë po, diskutojmë anën e jashtë me mënyra se si e thua. Patjetër, nëse i themi dikujt ke frikë Allahun, duhet zgjedhur mënyrën, vendin se ku i thuhet. Se edhe kjo janë këshill, ke frikë Allahun. Dhe nëse i themi në praninë e njerëzve, e cekëm më herët që këshilla nuk bëhen në praninë e njerëzve, mirë po bëhet privatisht bëhet. Kështu që edhe kjo fjalë duhet të thuhet, mirë po jo në prezencën e njerëzve, nga se mund të jetë si nënçmim, edhe ajo që ka mund të vrej shpesht në të shpesht në rasteve, në mesin e besimtarve, kur i thua dikuj ke frikë Allahun, me njëherë e ndinë vetën që ti e një grad më të lartë se sa tjetëri. Përsa i përket mëkateve gjunove, se cili njeri ka mëkate, se cili njeri ka gjunove. Mirë po, si që thot një djetar, dalimi i mëkatarit dhe joti, është vetëm mbulimi Allah Gjeleshanu që të ka mbuluar ti, dhe ato po e shohim. Nuk kemi dalim, vetëm se ti nuk shihesh, edhe ai po shihet. Kështu që ne gjithë jemi mëkatar. Dhe momentin që ne i themi dikuj ke frikë Allahun, nuk duhet për asnjë moment të ndihemi superior. Po cila duhet të jetë këshilla për ata të cilët bëjnë lëshime? Si duhet i këshillojmë ata persona? Unë mendoj që persona të cilët bëjnë lëshime, mënyra e këshillimit patjetër që duhet të jetë shumë private, do të thonë vetëm për vetëm e të, dhe duke ja kujtuar ati së pari, begatit të cilat ja ka dhënë Allahu Xhaleshanu. Duke filluar nga shëndeti, duke filluar më pastaj do të thonë pasuria, familja dhe gjitha me radhë. Duke ja numëruar begatit të cilat i ja ka dhënë Allahu Xhaleshanu dhe duke i treguar se gjithë këto begati, mirësi, ai pranon që Allahu Xhaleshanu ti ka dhënë ti, me patjetër ai do t'i pranon. Po. Momentin që i pranon, atëherë i themi që nëse dikush ta bën një të mirë, a duhet t'ia kthesh me të mirë apo me të keqe? Me patjetër që logjike është që e mira të kthehet me të mirë. Persona të cilët do të thotë nuk e kthejnë të mirën me të mirë, ne i quajmë domethënë njerëz jo të mirë. Nga se nuk është edukative, sa Allahu Xhaleshanu e ka krijuar njeriu nga dy komponente, onës fizike dhe onës metafizike, ona shpirtërore. Dhe si zakonisht ne shpesh e përdorim që kur një njeri nuk është i mirë, i themi
njëri I pa shpirt. Dhe thonë, kur të mirën e këthen me të keqe, I themi njëri I pa shpirt. Pse nuk I themi I pa trup mirë, për I themi I pa shpirt. Nga se ona shpirtërore është më e lartë se sa ajo ona fizike. Dhe besimtari I mirë fillt. E ka kuptuar islamin, e ka kuptuar besimin, atëherë kur e kupton si graviteti I qiellit është më I fortë se sa graviteti I tokës. Dhe momentin që ti ja përmend ati të mirat, begatit të cilat e ka begatuar Allahu Xhelashanu atë, dhe ai e pranon që I ka këto begati, I ka këto të mira, edhe I thua që çfarë mendon nëse ne ja kthejm Allahu Xhelashanu me mëkat, logjike që nuk do ta pranon. Faktikisht ne duhet ta këshillojm duke ja përmendur begatitë e Zotit mbi të dhe logjikisht se si duhet ju kthyer, si duhet kthyer Allahu Xhelashanu për këtë begati, pa tjetër se me mirënjohje. Dhe momentin kër njeri është mirënjohës ndaj Allah Xhelashanu, për të mirat që Zotë ja ka dhënë, atëherë ki ka më konë mirënjohës ndaj Allah Xhelashanu, dhe ka me u munduar që në maksimumin e ti, të largohet nga lëshimet apo gabimet eventualit të cilat a I bënë. Osh për shembull, si duhet të këshillojmë ata personat cilët nuk e falin namazin? Cilat duhet të jenë këshillat tona? Secili njeri apo themi ndoshta besimtar, ka metodat e veta të këshillimit, mirë po mbi gjitha, pa tjetër se duhet kemi edhe qasin se personin të cilin ne e këshillojmë, se nga cila anë të fillojmë. Dhe është shumë e rëndësishme të dihet. Shpesh ne për çështjen e namazit nuk e diskutojmë. Është që thot Allahu Xhelashanu hadithin kutsi, inna awwala ma yuhasabu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah as-salah. Gjëja e parë për të cilën do të pyetet njeriu ditën e Kiametit është namazi. Nuk ka tolerancë në këtë çështje. Mirë, pa kemi njerëz besimtar të cilën nuk falën, kemi. Si të këshillojnë këta njerëz të vinë tek namazi? Shpesh I kemi në disa metoda të gabuara, ndoshta jo mirë të studiuara apo nganjëherë nga emocioni apo nga njerë nga dëshira e madhe për të parë tjetrin në saf me ty, apo tjetë prej atyre që I bie Allah Xhelashanu në sejdë, dhe ne gabojmë. Momentit që fillojmë të këshillojmë duke I thënë se, a e ditë se nëse nuk falesh gjenemi, kështu gjenemi ashtu, në thonë, dënimin. Mirë po, unë mendoj që kjo është një metodë e gabuar mos të filloj me njëherë me gjenemi. Mund të largojmë. Mirë po, të fillojmë duke ja përmendur ati që namazi është I vetmi I badet I cili është bërë pejgamberit a.s. obligim në qiell, drejt për drejt nga Allahu Xhelashanu hu, pa ndërmjetësimin e melekut Gjibril. Dhe momenti që njeriu falet, është lloj miraxhi I ti. Është lidhja me Allahu Xhelashanu. Kur njeriu flet, ne në jetën e përditshme, nëse na jepet rasti të bisedojmë me një njeri cili ka autoritet, me njerë do të ndihem vetën të privilegjuar që unë kam biseduar me të, unë e kam qëndruar me të. Dhe duhet të reguar se namazi është privilegji më I madh që Allah Xhelashanu të ka dhënë ti, ta ka mundësuar bisedën me Allah Xhelashanu. Dhe ti e njeri privilegjuar dhe akti më I lartë shpirtëror I besimtarit I njeriut, është kur ai është namaz. Thot pejgamberi alayhis salam, njeriu më afër Allahu Xhelashanu është kur ai është në namaz, kur ai është në sejdë dhe lutën Allahu Xhelashanu për gjërat të cilat keni nevojë. Nga kë kënd të fillojmë që ti tregojmë që namazi është afërsia e jote me krijuesin tënd. Pastaj të përmendim tjera, që mos të marrim kohë, më përmend gjitha, mirë po nuk mendoj që duhet filluar me një nga xhenemi. Mirë po të fillojmë me begatit të tregojmë që ajo idea jote me të cilën do të futesh në xhenet ka treguar pejgamberi alislam se është namazi e pjesët të cilat bien në tokë, gjymtyrët të cilat bien në tokë gjatë namazit Allahu Xhelashanu ja ka ndaluar zjarret e xhenemit që ti dijë ato do të thotë ta shpjegojmë në aspektin pozitiv që njeriu t'ia bëjmë namazin
të dashur, jo dhënshëm të falet, ai mund të falet vetë, mirë po dhënshëm po falem se kam o djegë zjarë gjenemit, nuk është kjo qëllimi islamit, mirë po ne falemi nga dashuria që kemi për Allahun Xheleshanu, më pastaj nga frika prej zjarë gjenemit, do thëj, kombinojmë dyjat, mirë po e para, ne adhurojmë Allahun Xheleshanu nga se Allahun Xheleshanu e meriton një gjithë të tilë, dhe jo së pari tjetë frika prej zjarë gjenemit, mirë po dashuria ndaj Allahun Xheleshanu. Oqë, para se ti këshilojmë të tjere, ta duhet që ta kemi parasysh se ne duhet të jemi vetë shembol, para se ti këshilojmë ata. Kur flasim për superioritetin e këshilës dhe arritja këshilës deri të personit të cilin dëshiron ta këshilon, pa tjetër që është mirë që t'jesh shembol i ti, edhe me vepra, edhe me fjalë. Mirë po, jo me pa tjetër, Hadithi pejgamberit alayhiselam, këtë e them, këtë gjë e them duke u bazuar në hadithin e pejgamberit alayhiselam. Në haxhin e lamtumirës, thot pejgamberi alayhiselam, "Bellighani walau aya." Për hapni nga un që ndëgjoni, qoftë edhe një ajet, qoftë edhe një hadith, ngase ka mundsi personi i cili e ndëgjon e kupton më mirë se sa personi i cili e predikon atë. Tash ka mundësi që predikuesi mos të mund, apo mos të jetë aq praktikanti asaj të cilën e ndëgjon, se sa personi tjetër. Kështu që nuk është ndaluar nëse ti e di një gjë fetare, mirë po vetë nuk ke mundësi të praktikosh, nuk është ndaluar që ti e tregosh tjetërit. Nuk është obligative që nëse ti nuk ke mundësi të veprosh një gjë, ta mbash të fshirë dhe mos të them atë tjetër, ta marrim një shembull. Nga se në shoqërinë tonë kemi njerëz shumë të cilët e konsumojnë duhanin, e pinë duhanin. Tash ai e kupton, ka plot prej tyre që e kupton edhe jo për them shumica absolute e tyre e kuptojnë që është gabim. Nëse ai këshillon dikë të mos e pi duhanin, kjo është në rregull. Ne nuk mund t'i themi atij që ti nuk ke drejt të thuash tjetrit mos e konsumo duhanin, se është e ndaluar, është e dëmshme kështu me radhë nga se e konsumoi vet. Jo. Ti nuk prish mund të, domethënë nuk e ke mëkat, nuk e ke gjëna që ti tregosh tjetrit që kjo vepër të cilën unë po bëj është e keqe, mos e vepro ti. Mirë po thash që për të qenë më e plot ose këshilla jote të jetë të shkon në vend, apo të jetë më e plot, është mirë të jetë shembull. Përndryshe, edhe nëse nuk ke mundësi të veprosh diçka, nuk është e keqe që dikujt tjetër t'ia tregosh. Osh në fillim e cekët se shpesh këshillat tona mund të hasin në vesh të shurdhur. Si duhet të jetë ndjesia jonë në këtë rast? Mendoj që edhe këto është një çështje në të cilën shpesh ne çalojmë. Kam vërejtë se nga një herë kur ne këshillojmë, edhe e kuptojmë këshillën, të kam thënë një herë, edhe e kam quar misionin tim në vend, nuk më intereson se çfarë bën ti. Një farë mënyre unë në këtë rast çfarë kam dashur të bëj sipas meje. Unë kam dashur që nga vetja ime ta largoj një obligim. Edhe më aq përfundon. Mirë po, të mendojmë në zbritjen e Kur'anit. Kur'ani ka zbrit plot për 23 vite dhe ka mund të zbres për një natë. Mirë po, duke pas parasysh natyrshmërinë e njerëzit, i cili shpesh nuk është i gatshëm, qofshin edhe besimtar, nuk është i gatshëm ta pranon një diçka që të ndryshon për më një herë, dhe mund ta ketë një pengesë. Edhe ti e këshillon dhe mund të has në vesh të shurdhër. Mirë po jona është që vazhdimisht të mundohemi. Ne duhet të jemi këshillues vazhdimisht, jo vetëm një herë. Mirë po, deri kur të vdesim, pejgamberi alayhis salam ka thonë, e dinu nasiha, feja është këshill, nëse ne e dojmë fenë deri në vdekje, atër këshilla mbetet pjesë e jonja ndaj tjerve deri në vdekje. Pa vazhdimisht, s'duhet të ndalim, jo? Për asë një moment, ta morëm i shembul Nuhin alayhis salam, kur i tregonë Allah Xheleshanu, kur Nuhin alayhis salam, tregonë se si ka i ka thirë, si ka këshiluar popullin e vetë. O Zotë, thot, i thira ata në grupe, i thira privat, i thira ditën, i thira natën. Do të thot, ka shfrytzuar gjitha mundësit e këshilimit, gjitha metodat
vetëm se për ta këshilluar. Nuk është mjaftu vetëm nëherë të dalë në publik, ti këshilloj edhe kush do në ta merë dhe kush do në ta le, unë largova obligimin nga vetja ime dhe me ka shpërfëndon misionim. Kjo është gabim. Mirë, po edhe nëse hasë në vesh të shurdër, nga njëherë mund të jetë gabimit e këne. Duhet, jo çdo herë ne duhet ta fajsojmë personin i cili nuk e merr këshillën tënde. Nuk po flasim ka ajo se këshilla jote mund të jetë e gabuar, jo, mund të jetë krejt me vend, mund ta këshillosh dikë për vepra të mira, mund ta këshillosh dikë për namaz, mund ta këshillosh dikë që të largohet nga ndonjë e keqe, e jote janë krejt në rregull. Mirë, por ne nuk i dim pengesat tek ai. Dhe për këtë arsye ne patjetër që duhet t'i shfryzojmë gjitha mënyrat dhe vazhdimisht. Tek personit të cilin e duam në jetën tonë, e vrejmë që insistojmë, nuk e përfundojmë vetëm me një herë, mirë për insistojmë. Ndaj, momentin që ti, me qenë se temën e kena, këshilla për Allahun, nëse e ke këshillën tënde për Allahun, s'ka gjë personale tënde me tjetëre, mirë për nëse këshilla jote për Allahun, vazhdo deri në fund, vazhdimisht këshilla, mirë për shumë më rëndësi, të zgjedhet metoda, nga se ka njerëz që nuk ka kurfar metode të këshillimit. Momentin që ai fillon të këshillon, jo që i afron njerëzit, mirë po vetëm i largon. Në këtë pikë unë them që Allah Gjeleshanu ka thënë fedhekeri në fati dhikra. Përkujto, aty ko përkujtimi bëndobi. Përkujtimi gjithsesi bëndobi. Mirë po, ndoshta nga të jo. Ndoshta nëse e vrente që këshilla jote vetëm sa e iriton, vetëm se e gërson, atëherë mos këshillote. Spoko atë person mos e këshillo. Pra duhet të ndalesh. Duhet të ndalesh dhe të shosh metodën tënde apo thjesht ti thuash dikujt tjetër ngase nganjëherë e thamë edhe ato citjet e shejtanit tek ne nuk du spoko nga ti nuk du ta marr këshillën. Mund nga dikush tjetër, mirë po nga ti jo. Kështu që nëse e vren që me këmbgulje tek ai person je krejtësisht i papranuar dhe në vend që ta zbësësh, mund ta e gërsësh, atëherë leje me aq, mos e largo më shumë. Le të fillon tjetri ose mund ta sugjerosh një tjetër që ta këshillon. Po që në këtë rast në cilat situata mund ta shohim veten kompetent për të dhënë këshilla? Në rend të parë nëse flitet për çështje fetare, për ta këshilluar, nga se këshilla nuk ka të bëjë vetëm me çështje fetare. Do thonë janë të përgjithshme, do thonë një dimensione të ndryshme të jetës. Dhe ne jemi kompetent nëse flitet për fe, të jetë njëri kompetent për çështje fetare. Po. Mirë po, mund ta bën edhe dikush tjetër. Mund ta bën edhe dikush tjetër i pajisur me dije të mjaftueshme. Mirë po, unë e them kështu që jo të largohemi sa më larg që mos t'ja qesim pikën çështjeve. Nëse fillon të këshillosh, të jesh këmbgulës se kjo çështje është kështu edhe pik. Sa më larg pikave, mirë po duhet ne që vazhdimisht mundohemi që ta këshillojmë, mirë po me aq dije sa kemi dhe me një rezervë. Gjithmonë me një rezervë, mos ta bësh atë të kuptoj se kjo çështje vetëm ashtu si thua ti dhe ndryshe nuk ka mundësi të jetë, gatë shpesh po marrin njerëz shumë negative këtë, se kush je ti ai i cili e mira e drejta realiteti është me ty. Pse ti? A ka mundësi tjetë edhe me tjetërin? Po, ka mundësi, dhe më thonë, kemi në historinë islami ka rastet plota që të shumëta, që pejgamberi a.s. kur kanë vepruar në dryshe dy grupe, dy palvi ju ka thonë, mire keni pas ju, dhe mire keni pas ju, nuk është pa tjetër që e mira tjetë vetëm e tyja, po tjetë të jesh ti këmë gullës në atë qëfar të thua. Atërhor, cilat janë përfitimet dy palve kur këshilohen për hirtë Allahot dhe pranohen këshilat me një zemër të qetë dhe të pastër? Përfitimet është që e para largimi i një defekti apo një të keqe nga shoqëria. Kur largohet nga një e keqe nga shoqëria, atëherë përfitues është edhe këshilltari, edhe këshilluesi. Do të thonë dytë janë dhe kur përfitojnë dytë, përfiton shoqëria. Atëherë ne dytë kemi përfituar. Njëri shpërblim tek Allahu Xhelashanu dhe mënyrë indirekte largimi një të keqe nga shoqëria dhe e dyta është edhe personi të cilit ja dënte të mirën e ke larguar një të keqe nga ai që largimi përderisa ka thënë pejgamberi alayhis salam se largimi një pengesë nga rruga
ka shpërblim tek Allahu Xhelalu, atëherë çfarë mendon largimi i një pengese nga zemra e njerëzit? Kështu që ke shpërblim shumë shumë më të madh, ngasë me këshill ke larguar një pengesë e cila e ka ndaluar atë njerëz që të jetë më afër Allahu Xhelalu. O, të falenderit shumë që ndatë kohë për shikuesit tanë. Falenderit edhe për juve, Allah Xhelalu ju shpërblet, lusim Allah Xhelalu që për mes ekranit juve, besimtarët të përfitojmë dhe ju dëshirojmë azgjerim të pranuar të kallohë. Të nderuar shikues, kështu kemi arritur në fund të misionit të sontëm, ju falenderit që në ndoqët dhe miru pafshim.